Lufta në Kosovë zyrtarisht kishte filluar me 28 shkurt të vitit 1998 dhe deri në muajin dhjetor të vitit 1998 u vran 1278 civil në tërë territorin e Kosovës. Në qytetin e Pejës gjende një kafene e quajtur Panda. Pronari i kafenes Suad Shabović kishte shtëpinë ngjitur me lokalin dhe ai lejonte të rinjtë e lagjës të mblidheshin aty edhe pas orarit të punës. Dera e lokalit nga rruga kryesore mbyllej me çelës kur përfundonte orari i punës dhe të rinjtë kishin mundësinë të futeshin në lokal nga shtëpia e pronarit, përmes dhomës së pritjes që të shpinte direkt te banaku i kafenes. Ditën e 14 dhjetorit të vitit 1998, 6 gjimnazistët, Zoran Stanojević, Svetislav Ristić, Dragan Trifović, Vukota Gvozdenović, Vladan Lončarević dhe Nikola Rajović, si zakonisht vendosën të mblidheshin te kafeneja Panda, e cila ishte ngjitur me oborrin e shkollës së tyre, gjimnazin Sveti Sava në Pej. Brenda ishte edhe Ivan Radević, Mirsat Shabović, vëllai i pronarit, dhe disa të rinj tjerë ku bashkë luanin letra dhe po argëtoheshin. Suadi kishte ftuar atë natë në shtëpinë e tij për darkë Lazar Obradovićin, kushëri, me gruan, 2 vajzat dhe djalin e tij Ivanin. Derisa po përgatitej darka, Suadi ftoi Lazarin dhe djalin e tij Ivanin të kalonin në pjesën e lokalit ku ishin mbledhur të rinjtë e tjerë. Ivani, djali i Lazarit, pasi që ishte më i ri në moshë, rrinte afër tavolinave dhe vëzhgonte lojën e letrave, ndërsa Lazari dhe Suadi qëndronin në hapësirën që lidhte kafenen me dhomën e tij të pritjes. Pas pak kohe 2 nga djemtë të tjerë që ishin në lokal u nisën për në shtëpi, por pasi në shtëpinë e Suadit kishte mysafir, ata hapën derën kryesore. Prej atij momenti, dera e kafenes Panda nuk ishte e mbyllur më me çelës. Pas 10 apo 15 minutash, rreth orës 20:10, 2 persona të veshur me rroba të zeza, të maskuar dhe të armatosur, hyn me forcë përmes derës kryesore të lokalit dhe hapën zjarr mbi grupin e të rinjve që ishin brenda në kafene. Të shtënat zgjatën rreth 30 sekonda dhe personat e maskuar ikën në drejtim të oborrit të shkollës, nga ku më pas u larguan me një vetur të tipit zastava. Në lokal mbetën të vdekur në vend Ivan Radević, 25 vjeçar, Ivan Obradović, 14 vjeçar, Vukota Gvozdenović, 16 vjeçar, Dragan Trifović, 17 vjeçar, ndërsa nga plagët e rënda po atë ditë ndërruan jetë në spitalin e Prishtinës Svetislav Ristić, 18 vjeçar, dhe Zoran Stanojević, 17 vjeçar. 6 trupat e pa jetë u varrosën në Pej me datën 16 dhjetor 1998.